Tashi, pa humbur ko, do ftojmë në Fallship Show një shqiptare të suksesshme, e cila është, përveç suksesit, është një mikesh e mirë, dhe realisht është një shqiptare e cila e ka kontribuar shumë, jo vetëm në punët e saj dhe në civinë e saj të punës, por ka kontribuar shumë edhe në imazhin e shqiptarëve të Zvicrës, sepse aktualisht është edhe deputete në parlamentin e Lucernit, ish kryetare e parlamentit të Lucernit, pra ish kryetare, imagino, dhe tani pretendon të jetë dhe ministre e qeverisë Lucernit. Shumë interesant. Për më tepër, do të aftojmë zonjen Ylfete Fanaj në Fallship Show të flasim për karrierën e saj në kaluaren, në të ardhmen dhe aktualen dhe në të ardhmen. Me Big Up Eduard Turkitje, Ylfete Fanaj! Frau Fanaj, herzlich willkommen. Mirë se erdhën në Fallship Show. Mirë se ju gjeta. Kënaqësi që të kom studio. Mirë gjithë qef. Dhe realisht i ke qenë pjesë e Fallship Show disa herë. Mirë por, tashi ka kohë që si mi takuar, ka kohë që s'ke dhënë një intervist. Je aktualisht deputete e Parlamentit Lucernit. Ke qenë kryetare e Parlamentit Lucernit. Po. Pretendon të jesh ministre e qeverisë Lucernit. Ashtu është. Që tashi po na shikojnë miliona shqiptarë, dhe sidomos shqiptarët e Zvicrës, do na tregosh në vazhdim se sa vota na duhen për të fituar si ministre. Mm-hmm. E pastaj pas asaj ministres, kur vjen rralla me na shku në Parlamentin Federal, a ke pretendime me shku më lart apo vetëm në Lucernë do më dal? Një mas një. Okej. Tani, më vjen si pyetje me ta bëj Ylfete si fillim. A është e vështirë me qenë deputete apo këtu në Parlamentin e Lucernit? A ka një vështirësi, a ka një angazhim shumë të madh? A është një lloj tjetër deputet si në Zvicër, si në Shqipëri apo në Kosovë apo është më ndryshe këtu? Unë tani që 12 vjet jam në parlament. Që 12 vite jam në parlament. 12 vite në parlamentin kantonal, kam qenë edhe në parlamentin të qytetit të Lucernit, pra që 16 vite që kam përvojë parlamentare. Mu tani nuk më duket e vështirë. Me siguri që vyn shumë punë, shumë angazhim, edhe që me punë të me punë dhe me angazhim që mundesh mi arrit. E tani që 12 vite pra në parlamentin kantonal kam pas disa role udhëheqje, pra kam qenë edhe shef e grupit parlamentar, edhe si e cekët pra edhe isha kryetare e parlamentit të Lucernit me një periudhë shumë të vështirë sepse kishim korona. Koha pandemis ka qenë. Po, koha pandemis dhe ashtu edhe s'kam pas edhe në atë vit dhe shumë kontakte si kisha mujtë me pas në një vit normal. Pra ashtu edhe pak s'kam pas shumë kontakte se jam fokusu në atë vit që të udhëheqi mbledhjet parlamentare. Edhe ashtu që s'ka mujtë shumë kontakte me shku në për disa evenimente tjera, sepse ishim atë distancën se u dushme. Si kryetare parlamentit, sa rritëm do të me të pas? Nuk mund, në spata mundësi. S'ke pas mundësi shka ku angazhimeve dhe i politikave të qeverisë, asë parlamentit, të Lucernit, ka qenë krizë në gjitha anët, realisht e kuptojmë të pjesë. Ylfete, tashi, kur thëmë une, a ka në vështërësi këtu dhe a më vështirë këtu t'jesh deputet apo në Kosovë Shqipëri, a di pse them këtë? Në thojnë za, më dhimëseni, se ju vetëm bicikla, të nanë Slona, në Mercedesa, Gelesa, Lamborghini, Ferrari, krejt deputet tanë janë milionera vozisin edhe i kanë në eskortat, kanë siguritas, ju me kaj bicikl, ndorë, shkoni, vini, për këtë më vjen keqë, Allah, kjo është e gjitha. A shef në ndryshim ti? Zutë vetar të keqë, nesim, është një, muj me thonë që një stil ndryshe i politikës. Me siguri ka dhe për aty në parlamentarë që kanë kjerat e mira, po tash une që jetë në një qytet, jam edhe Parti Socialdemokratë, ndoshta ma ndryshe i kena vlerat me makinat, pra une kam bicikl, nuk voziti kërë, dhe që është pak stili jonë, edhe është një stil këtu që më të qenë. Është stil politik i partisë, apo stil i jonë i personal kërë? Jo, me siguri i partisë dhe politikës ka dhe të tjerë, vërtet që janë e kanë po me bicikla me siguri edhe e kena këtë sigurin
më thonë e të shtetit, që edhe ministrat, për shembull, Bundesrat, Bundesrätin, ato për shembull, edhe ato shkojnë me bicikël, ose hypin në tren, ose me tramvaj, që nuk e kanë, më thonë, nevojë me tregu edhe që janë dikushi. Edhe kjo steli politikës më pëlqen në Zvicër, sepse çdo politikan edhe është një person privat pra, edhe s'ka nevojë kështu shumë me tregu se sa ka, ose sa, çka vozi. Por në qovë se ti shkon me kandidu në Kosovë dhe në Shqipëri, harroje që merë votë. Se ata në qovë se nuk ju shkon, jo që se meriton, pra, e ta kuptojmë, në qovë se nuk ju shkon me 20 siguritas, me kerët fundit, me politika, si që, pra politika të rejshme, si që i bëjnë premtimet të ne, do bëjmë të, do bëjmë atë, do bëjmë atë, do bëjmë atë, a mundemi edhe ne, si shoqëri, si qeveri, si shqiptar, me ndryshu, me fut këtë mentalitet, këtë lloj politike, këtë lloj mentaliteti në politikën tonë. A ka ndonjë vështirësi me fut apo jo? Po, unë e besoj që edhe votuesit e kanë një rol transition, edhe mediat e kanë një rol transition të edhe të kontrollit pra të parlamentit edhe të qeverisë. Po, vyn kohë për ndryshimet. Vyn kohë, po me siguri unë jam e sigurt dhe jam optimiste që një gjeneratë e re që nështë edhe ka studiu jashtë, një gjeneratë e re që pra ka dëshirë, shë edhe se si shkon jashtë, edhe shë që mund të diçka më ndryshu që edhe ai mund të kontriboj për një ndryshim. Ndryshimin ndoshta shkon nga dale, po me sigurisht unë jam optimiste vërtet që mundet me pas këtë ndryshime atje. Edhe normal që vynë edhe ko për ndryshimit e një sistemi, sepse folim tash për sistemin e një shteti, e një demokracie që edhe gëzom që me çdo votim pra e kina tregu edhe në Kosovë që jena një demokraci që i mbajnë votat dhe ato që humbin për shembull dhe i akceptojnë, edhe kjo mu më tregon që hap mas hap edhe atje ka ndryshim me hapa të vogla, po jam optimiste që mundet me ndryshu edhe me shembulit që kemi edhe për shembull në vendet tjera, po në krejt vendet balkanike edhe ka disa, mu më thonë, njëta mentalitet. Situata. Më thonë mentalitet mund të ndryshoj, ata besoj shumë. Kat me të pyet Ylfe, dhe me të thonë, ose me të boj dikush një kërkes, me shku me u fut politikës në vendet tona, i futesh? Është një pyetje shumë e vështirë, sepse unë jam rrit tash në Zvicër. Si 9-vjeçare kam ardhë në Zvicër, pra që për mi 30 vite jam këtu, me shkollimin, me kretë socializimin, studimet, i kam bërë këtu, jetën e kam këtu, pra është një mentalitet, një socializim edhe, që është këtë ndryshëm, se të isha rritë në Kosovë. Pra, unë e s'moj me paramenu se edhe mu duket se s'ka dhe nevoj që tash unë me shku atje mi tregu tjerve se si shkon jeta, sepse dhe ato e din, po besaj... Po se praktikojnë kur se e din? E din, po vynë, sepse sistemin të ndryshosh vynë edhe ko. Edhe një person i vetëmi nuk mundet me po. Po tani, Ylfe, të vetëm edhe i sekund të rrim pak të kjo, se këtu vinë në Zvicër, marshemull Zvicërën, vinë shumë ministra, deputet, e vizitojnë, e shikojnë se si funksionon, pra në këto moment përna shikojnë edhe deputet tanë këtë intervist, për e shikojnë që Ylvedia shkon me bicikl të parlamenti, shkon në kombë, pse tanët nuk e bojnë, pra dhe e shikojnë, e një gjojnë, e dinë se si është në Zvicër, pse se praktikojnë të këne këtë gjohë? Sepse rrethi është i ndryshme si këtu. Tash jemi me një shtetë më ndryshme që ka një siguri shumë të madhë, shtetit, një siguri edhe shtetit drejtësis. Ashtu, mendoj se edhe rrethi, tash më thonë, qytetarët janë ndryshe, është një sistem shkollimit ndryshëm, pra nuk mund është mi krasu se Zvicra ka këtë sistem që edhe një vend tjetër mund të adaptoj, sepse ka një histori të ndryshme, një demokraci të ndryshme, janë qashtu nuk mund është një sistem, më shme thonë, Zvicra ka sistemin perfekt edhe mund të adaptoj shtashtë në gjdo vend tjetër. Po flasë në Evropa në përgjësi, mura shemë në Zvicën, po në Evropa në përgjësi ka i politikë tjetër, po nështë është edhe kjo që... Shikimi njerëzve. Jo, fakti që mashtrojnë njerëzit. Po, dhe të na shumë më rëndësi që amenu tjetë. Fakti që i mashtrojnë njerëzit, fakti që i vjedhin njerëzit, fakti që nuk i mbajnë premtimet, ndërsa kanë frikë nga njerëzit dhe blindohen, e marrin makina shtrejta, marrin siguritasë, pra ndërsa është të kjo e njerëzit, apo jo?
po muj me thonë në të përgjithësi, sepse unë e shohë që edhe atje ka ndryshime, që edhe atje... Ja, kanë fillu e në rritë, dhe më thonë në standardit... Më duke që nështë asë du të me folë gjithë shka negativ, po du të mi po ato ndryshimet e vogla që janë, ato du të mi po. Kanë fillu në Rolls Royce, ashtë, jo më në Mercedes, dhe më thonë, në në bojë ndryshime dukshme, në bojë dukshme ndryshime, dhe tek ne, dhe më thonë edhe me privat chat, ashtë, kanë... Ore, kriministri jon aq luks në jetë sa i ka hyrë podcastit, do më na morë dhe zanotin si gazetar, apo po Edi Rama ka hap podcast në Shqipëri, po bën intervista me njerëz. Kjo mundet një më ka një ide e mirë kjo është një ide tamam europiane, mentalitet europiane është këmë një të informimit që të di prej qytetarë për shemëll qëfar brengosen ose qëfar ideja kanë mundet një forme i komunikimit më ka që është një ide në është e mirë fa e ti që jam 30 vite në Zvicër qëfar është Zvicra për ty, Ylfeta? Po Zvicra është vendlindje sepse këtu jetoj këtu e kam familjen, këtu e kam shoqnin edhe pse unë kam lidh në Kosovë edhe i kam rajt në Kosovë dhe kam një lidhje edhe të fortë edhe me Kosovën edhe këtu e kam tash kretë rrethin, këtu e kam jetën, këtu jetoj. Ashtu Zvicra për mu më ka dhonë shumë mundësi edhe ashtu për mu është një vendlindje e dytë. Një vendlindje e dytë, okej. Si deputete tash 12 vite, kryetare parlamenti një vitë. Cila ka qenë më e vështirë, si kryetar parlamenti, përgjegjësia më e madhe apo si deputete? Është një përgjegjësi e madhe duket si kryetar parlamenti apo jo? Po, edhe kam qenë edhe shefi i grupit parlamentar. Edhe shefi i grupit parlamentar të partisë tënde. S'mund me thonë që diçka ka qenë më e vështirë se tjetra sepse është një rol ndryshme. Për shembull si thjesht si parlamentare jam një prej 120-ve, e ku ti kryetare je e para, pra, si që udhëheqë mbledhjet. Edhe është një rol ndryshme, tash të udhëheqish mbledhjet e parlamentit, është një, duhet një koncentrim shumë të madhë, të din se qëfar, për shembull, qëfar debate bëhen, ku mundet me pas probleme, ose që shkojnë votimet. Edhe ashtu mu më ka radhë, që me thonë, shumë letë edhe t'imbaja të mbledhjet parlamentare. Edhe pse në atë ko ishte shumë vështirë me distancat, nuk ishim në sallën e parlamentit ishim dikun jashtë në një salë shumë të madhe dhe poja dola që në atë kriz duke edhe shumë me improvizim që të shohë se qka është situata sot dhe ashtu të veproj. E bukur, unë thash për me bënë ndryshimin e politikës në fakt në Kosovë apo në Shqipëri apo në trojët tona. Po du të më bënë ndryshimi i popullat ose i njerëzve ndoshta, i qytetarve. Sepse në Zvicër më duke dylfete nuk ka njerës që bashkohen në kafe dhe përlahen me njërë tjetin, në zhje me njërë tjetin, flasë me njërë tjetin për partit politika për politikanë caktuar. Kurse tek ne bashkohemi në kafe edhe ta majmë 5-6 orë muhabet për politikë. Jo njëni për Albinin, tjetër për Ramushin, tjetër për Ashimin, tjetër për Edi Ramën, tjetër për Sali Berishën edhe kanë gjendje dhe mu përla me njëni tjetërin, mu kapë edhe muhabeti politikë të këshqiptarët është pike parë. Pra, ashtë të zviteranët kjo... Me siguri, sepse edhe këtu kemi disa herë në vit që kina votimet, mas pakti 4 herë në vit që kina votimet për disa tema, për shemëllë aktuale ishte edhe kja banka Credit Suisse që e ka... Me thonë, kjo bank me një tradit për 150 vite që ka ra dhe kja banka tjetër e UBS për shemëll e ka ble këtë bankën dhe shteti u ka ndesh me ndimu, është një temë për shemëll politike që diskutohet shumë edhe kontroversë pëse sistemi financiar ose bankave, ose edhe kjo është një temë politike që edhe njërë të thënë pëse tash disa bankar që s'kanë mujtë me udheq mirë bankën dhe tani duhet shteti minimu edhe kjo është një temë politike po me siguri janë temat ma shumë të anshme sepse jo për personat për shemëll për Albinin ose për politikan tjetër nuk ka për shumë personalizume për temat caktuara jam dakord bëjt muhabet por për individ caktuar pra me pas fanca me folë për Ylfetën këtu në Zvicër pra njërë jo Ylfetë ja shumë e mirë dhëtë mja vanë votën kjo na bënë për neve po marë shemëll Ylfetën po marë ala bërse o dhe dikon tjetër a ka këshu muhabet është për lames për individ politikan jo për temat caktuara me siguri i varët se qka a ka diqka një temë politike aktuale, për shemëll që nëj minister që ka bodi qka që është... A ka zbizran që e ba tatuaj
Su se marr vesh kush është presidenta as kryeministri këtu, është vështirë me kuptu po. A ka ndonjë qytetar këtu zvetran që bën tatuazh Ylfete Fanajn apo Ala Berse apo Cedric Vermut apo dikon tjetër? Deri që ta s'kup dhe gjumë, po do shta për i vetë në dikush e banë. Po të shqiptarë ka ndodhë. Të shqiptarë ka ndodhë me bo tatuash kriminisin. Pra janë, është pike parë tema politike, ndoshta është gabim edhe shoqërisë e popullit më u marrë me këtë pjesë. Shumë japim rëndësi politikës, shumë bëjmë Po, ma shumë më duket është rëndësishme në politikë që të më marrë me tema, me çfarë tema të duam të ndryshojmë sa me persona, sepse një person është tani i zgjedhur për 4 vite dhe shkon ai personi dhe kush met aty, kush e ka përgjegjësinë. Për çata më duket më mirë me fol për tema se çfarë duhet të ndryshoj ose Po, për ndryshime me fol është gjë mirë, patë diçka pyetje. Jo, e kështu thon në Zvicër diskutojnë temat e në Kosovë atje njerëzit individët. Po pra, kjo është e gjitha, kjo është ndryshimi. Tu diskutohet për tema dhe për të ardhmen, atje diskutohet kush më fitues. Ka rëndësi apo nuk as punon, ka bindje. Për shembull, nëse atje një politikan i caktuar i del kundra me story apo një status në Facebook, morët shkojnë me familje, me të madhe me të vogël, duke sha me komente nga më të ndryshmet sepse janë simpatizan. Kurse këtu nuk ndodh. Pra një pjesë e fajit është edhe te shoqëria, te popullata, te qytetarët që janë kaq Më me thonë fajn, mja thonë dikujt, më do këtë kja nuk është Zotin arrujt e rëndësish me këqyë se kush e ka fajn, po me siguri që gjdo kush për neve e ka atë në tërgjegjen që të jetë pjesë një ndryshime, që të është një pjesë një kulturë të re, që dut edhe ashtu me si votu se mund të shë edhe me ndryshu, që po ndryshime është kënë ka dole, me siguri. Pretendon për të bërë ministre e qeverisë Lucernit. Ashtu me datën 14 maj, dhe më thonë, i bjen javën tjetër, pa. Që do jenë votat. Pa. Kanë drejt me votu këto fshatra? Apo jo, gjithë kantoni? Jo, gjithë kantoni i Lucernit. Gjithë kantoni i Lucernit, në përgjithësi, pra. Po, mos harroj të ceki që kena pas do votime me 2 prill, dhe ka qenë rundi i parë. Pra, rundi i parë i zjedhjeve. Pra, janë disa kandidatë dhe kandidate që kanë dalë në rundin e parë, jena kanë afër 11 persona që kanë kandidu për 5 vende. Dhe 3 persona janë zgjedhë në direkt, sepse në zgjedhjen e parë është gjithmonë duhet të bësh 50% të votave që do votuese që kanë dalë, 50% për të zgjedhë direkt. Pra, 3 persona kanë arritë, tash 2 persona, 2 vende janë të lira, edhe në vendin e 4 ka qenë një person tjetër që ka marrë më shumë vota, po s'ka mjaftu për mu zgjedhë direkt. Në vendin e 5, pra kam qenë une, kemi aftu edhe ti për të zgjedhur direkt. Që për afërsisht 40.000 vota i kam bë. 40.000 vota i ke marr po, në datën 2 prill. Po, në datën 2 prill. Po tani a bashkohen ato 2 prillit me këto tirat? Jo, ja fillon pse fillimit. Pse fillimit tash? Pse fillimit, është sepse ka tash disa kandidatë tjerë që thojnë edhe na po doin me marr ato vendet numër 4 dhe 5. Edhe që dalim me dinë votime, edhe tani partitë kanë qyrë se kur pra ti rëndit në vendin e 5 apo jo? Unë në vendin e 5. Me 40.000 vota. Me 20.000 vota. Tani, po. Duhet me fitu, sa vota duhen për me fitu si ministre e qeverisë? Nuk ka fix, veçëm duhet me bo ma shumë vendin, ma shumë se tjerët. Për shembull, që ka pas vota në vendin e 4, ai ka shansat mirë që të zgjidhet. Tash në vendin e 5, unë shpesoj që marë mjaftë vota që të jam për para tjerëve. 40.000 ke sigur të Po, aja mas meje ka qenë 28.000 vota që ka pas, edhe me një distancë të madhe pra, po prap çdo kush e ka drejtën që të delë në një votim. Në ata 4-5-6 vetëm dike qenë shqiptare. Po të kuptoj tani? Në ato kandidatë, në mërëndikja parë, 2, 3, 4, 5, ati e shqiptare në ato të mërë. Tjetë janë zvicranë. Jo, edhe unë jam zvicranë se kandidoj të ashtë rëbalë si zvicranë. Amo, po flasë në aspektin... Jo, ashtu është. Amo, si shka dëndimit si zvicranë, amo si... Ok, po kandidojnë si zvicranë, normal. Po. Bukur, unë po bëj një kërkes për të votuar. Po. Sepse ka shumë shqiptarë që në ndjekin, votone Ylfete Fanajn me datën 14 maj, ditë e diel. Apo jo? Po, votimet shkojnë me post, pra tani të gjithi kanë edhe letrat e votimit që i kanë ardhë në shpe, pra një javë kështu i kanë ardhë, tani kanë kohë deri me
me 13 maj, ose sa ma miri, sa ma heret mi mbush, edhe kush do me ditë edhe si mushet, se është diçka shumë e letë edhe tash për këtë votimin, se është vetëm një flet ku lexon emri im aty, emri i partis SP, letrën mund me marë, është emri im aty, mund të me marë atë listën edhe me nënshkrujt atë flet votimit me nënshkrim, edhe me dërgu prap me post ose direkt në komunën e vetë. Bukur, mos harroni shqiptarë, i merë një letrat i keni në post e votime e flet, mos i grisni, mos një edhe një lutëm, këtë rallë mos i hedhni, se keni zakon mi hedh, do të thoni edhe votoni Ylfetën, t'i dërgojmë të kë, t'a dërgojmë Ylfetën, t'a qojmë Ylfetën si ministre e qeverisë Lucernit. Kështu që, më vonë, a ke pretendime për të shkuar prapë më lartë, a mos ka shkumenja me kandidu për Parlamentin Federal? Jo, për momentin, jo. Me siguri që kjo është qëllimi im i parë, të që të jam në si ministre, sepse si ministre e udhëheqin një departament dhe është një punë që është full time. Edhe me siguri që disa vite do ta bëj këtë punë, sepse është një punë shumë interesante që mundesh të bësh shumë ndryshime. Bukur. Tani, kur thesh parë dhe unë jam zvicerane, kandidoj si zvicerane, apo jo? Po, normal. Absolutisht, por kam dëshirë me ditë tash i unë, si person, kam dëshirë me ditë emri Ylfete, Fanaj, Altin, Betim, zvicerane zbojmë i dotë. Nga emri fjala, nga pasaporta, nga karakterin, nga mentaliteti, po. A ke pas në njëherë në i paragjykim, sepse ditë që, ata e din që një shqiptare me prarja, me origina, po jo? Gjatë karrierës tonë dhe 12 vite në politikën e Lucernit, a ke pas në njëherë në një paragjykim, do një, ku di unë, si shqiptare? Në mbrenda parlamentit s'kam pas. Ati, kam punu disa komisione, për shembl, dhe ato të parlamentit më kanë zgjedh si kryetare, kam marrë votat për të mjaftushme, edhe s'kam pas, për shembl, prej parlamentarve tjere që kanë thonë diçka hej, pse ti je këtu, ose diçka kur, nuk kam pas, ato. Me siguri që tash edhe në kandidaturën që ka pas disa persona që kanë menu, ndashta me këtë emën dikun, nuk të zgjedhin, ki me marrë më pak vota, ose e kam pasë këto paragjykimet, po tani, ku ta shoh rezultatin që kam bo, une nuk besoj që ka pasë ndikim. Me siguri, ka njerëzi që nuk më kanë zgjedhë, sepse në kishin zgjedhë të gjithë, kisha marë votat të mjaftushëm, po aja për këtë ma shumë të parti, se jena një parti pakice, edhe une kam marë vota si kur kandidat për para meje, para 4 vite që kanë kandidu, dhe se kam pasë votat të mjaftushme, për afërsi që kam bo votat të mjaftushme, me sikur ato për para meje. Pra, une besoj në që dhe populli i Lucernit është i gatshëm. Ka qenë i gatshëm deri që tash, sepse jam zgjedhë disa herë në parlament, po në ministri tash është diçka më ndryshe, sepse dush kretë kantonin me bo vota. Unë e besoj se ka njerëzi që janë të hapur për kandidaturën time edhe ju duket shumë mirë që të kandidojë. Pra, kam një mbështetje shumë të madhe edhe nga populli që shoh. Kam një komite që janë 1250 persona që mbështetësin me emën. Është një komite shumë e madhe. Vazhdimisht edhe zviceran të përkrajnë edhe të duan shumë. Si e pritën zgjedhjen tënde si kryetare të parlamentit, një huaj, pavarësisht se je zvicerane, siç thua ti domethënë, si e pritën zgjedhjen tënde si kryetare të parlamentit, një huaj në parlamentin e Lucernit? Sepse pavarësisht që thej, prapë se prapë ata e dinë që ti je shqiptare. Me prardhje, apo jo? Po. U prit mirë, ka patur nga ana kundërt në një paragjykim, në një xhelozi, kujt ta themi? Jo, unë kam marrë shumë që që thojnë, gratulacion, komplimente, po, dhe shumë edhe mesaje në Facebook, me e-mail, me letra, që ju kanë dukë shumë mirë, edhe prej atyjnë të ashtau kanë një person që ka shkujtë, që ka thonë, hë, diqka negativ, edhe po shumica për mi, s'ku mujtë me një, se sa kanë qenë gjithë pozitive. Absolutisht. Edhe për kantorën e Lucernit, atër media që ka pas interesim të medjave, që në Lucern jam zgjedh unë, pra ka qenë diçka një, diçka shumë pozitive edhe për Lucernin, që është mundshme në një kanton që është konservativ, që një që është konservativ, që është mundur të zgjedhëm unë. Dhe mu më ka prejkë shumë aja që shumë të reja dhe të ri që më kanë shkujt që kanë thonë, na nuk e kena ditë
që mundesh më bo kryetare parlamentit. Pra, që i ka mbështet, pra, kjo zgjedhje që të, që të ndoshta të bëhen edhe ato kryetare apo kryetare. E duaj dora të rëkitjen, noh big up për Ilpete Fanaj. Ke pyetje apo të vazhdoj? Veç edhe një pyetje. A ka diferencë pagë për një ministër ose një ministre ose deputet, deputete? Që shqiptari, do me ditë për të pare, fillë për të pare. Po, se deshta me ditë për shumë një deputet ose një femën që është deputete, a ka një diferencë të pagesa, pa të rruga? Po, ka diferenca sepse në një deputete paguhet si pas mbledhjet që i kena në parlament. Pra ju vetëm me honorar paguheni, për çdo takim që bëni? Po. Nuk keni rrogë bazë? I kena një rrogë bazë që është shumë e ullët. E ullët. Po, sepse... Kur thua shumë e ullët, sa të nga një kërkosh, sa të nga pa kërkosh. Për kuriozitet, jena në kërshme e ditë, sa mund tjetë e rrogë bazë e ullët për një deputet? Prafërsisht. Prafërsisht, plus minus. Jo, në vit i marim 6.000 franga. Këtë vitin një deputet? Po. Në vit, 6.000 franga. Jo, nuk është, së mund të shme thonë përgjësi, sepse gjithë parlamenti ka regullat e vetë, se sa e paguin. Për shembull, në kantone, që ka disa 26 kantone, 26 parlamente, dhe na në Lëceni kina 6.000, dhe gjithë mbledhje që kina të komisioni, të fraksioni, dhe ato paguin, që, mu shme thonë, është një mandat që 20-25% të kohës të merë, edhe ku ta bëjsh e sapë që nuk ki shumë... 25% të kohës ju merë si deputet, dhe më thonë kjo angazhin kjo punë. E, si ministre, atër është një punë full time, pra përmi 100% je u dheqin një departamenti, që ki, do shtë, në do të cerë për afërsisht, deri 1000 punëtor, edhe aja është full time, është e pagu se, është e pagu me full, pra me rogë. Ama nuk ka diferencë më kanë për shembull një mashkull ministër ose një femër te pagesa? Jo, te gjenia, te gjenia jo. Nuk ka diferencë. Është një rregull sipas ligjit se sa ministri në vitet e parë, vitet e tjera se sa i merr. A ke dëshirë me të qenë full time punë si ministra? Jo, fal edhe po jo. Po. Po. Votojnë Ilpete Fanaj, shqiptar të kantonit Lucernit, a votojnë me tjetë punë 100% si ministrën qeverinë i Lucernit. E kështu që edhe jetë Duart Rokiti, se u knaqe me këto suksese shqiptarve. Tani, do dalim sepse, the Zvicra vendlinja jote. Kosova çfarë është për ty? Edhe Kosova është vendlindje. Ke linë dy herë? Jo, po të shtu në Shqipë janë, aja fjalla është, për mu është vendlindje, këtu në Zvicra thajnë hajbat. Hajmat është për mu edhe Kosova, po edhe Zvicra. Sepse unë e gëzohëm edhe ku të shkojnë Kosovë, po gëzohëm edhe ku të vinë Zvicar. Bravo, bukur shumë. Ishte ngacmim. Çfarë është paraja për ty? Paraja? Më vynë për jetes. Ku të kam, kam dëshirë edhe me dhonë. Bravo. Çfarë është dashuria për ty? Dashuria është kur djali im, për shembull, te hongër bukt mëngjesit është 2 vjeçar dhe është ban këtë fytyrën apo këtë ku ta shoh se kënaqet u hongër edhe buzqesh, ajo është dashuri. Bravo, qoftë. Një mendim në pika të shkurtër për politikan tanë, politikën tonë. Poshtë. Po du me thonë, diçka si pozitive që shon ndryshime dhe dut me nejt, për thonë, mi pa ndryshime të vogla, edhe mi adhon edhe shans që mund në diçka dhe matë madhe me po. Bukur, një mendim të ndin për mentalitetin tonë këtu në Zvicër, si shqiptarë, si komunitet? Edhe këtu, shon shumë ndryshime dhe gëzohem shumë, këtë shon shumë të ri në disa pozite, si kur në ekonomi, si kur në dikur në shoqëri, apo në politikë që përparojnë. Një mendim për barazin gjinore të këshqiptarët, në përgjësi? Me siguri që ka potencial shumë të madhë që për ndryshime, që vynë ndryshime në këtë drejtim të drejtat, që ti kemi drejtat e parabarta. Tani, e ke fjallin, mi u dhënë drejtave dhe burave, paka po qysh? Se i keni marrë 100%? Jo, me siguri që ka dhëtë ndryshime të vërteta në rolin e femnave edhe të meshkujve, që i kanë momentan, pra mu duku se rolet janë shumë fiks se qka duhet të bëj një femën apo një mashkull dhe këto duhet mundryshu për me pas edhe barazi.
Bukur. Një mendim për për kafshët shtëpiake Ylfete në Zvicër. Po i majnë shumë, i përdorin shumë. Fatkesisht një djalë në Menbryk aty komshi me mua e kafshoi e hëngri qeni, doli në media zvicrane, hëngrën fytyn fytyre, shëmtoi. A keni mendim si politikanë për këta që janë me i mbi paksues ose me lidha apo janë edhe do buldoga, do të mdhëmur vllaze. Një i vogël, një qen shtëpiak i vogël e kafshoi fëmin, po me të kap në pitbull apo në buldoga në gjos, lëshon ai të myt. Me siguri që ka rregulla se si mohen kafshët shtëpiak. Unë s'kam kur një qëfar mendime se asë nuk kam kafshët, po dhe s'kam një mendim ma të ndryshme për kafshët, se kur shi ka më rak në etiketa mo edhe ka edhe për kujtesi. Përgjësi, edhe përgjësin me mbajtë. Një mendim si politikane për manungat dhe betrajbungat në Zvicër si nga tranun, Ylfete. A, si ministre kur të fitosh, a kemë marrë një mos, ne ulqime, ne përgjësu. Nuk e di që, s'kam gjdo kompetencë, unë e ndryshu gjithë shka. Në pas gjithë kandora, kishë ndryshu gjithë shka në këtë pikë. Jo, po kujdes me pas njerëz se çka porositin ose për çka paguin mund të sish mos të hin në atë rrugë që me pas manu. Kjo ishte më tepër, kjo ishte më tepër për shaka kjo pyetje. Tashi Ylfete ne kemi pavarësisht kërkesës përsëri të shqiptarëve të Lucernit që ta votojmë patjetër, mos harrojmë, ta informojmë njëri tjetrin, ta marrim njëri tjetrin telefon, kush rrit njerëzit vllaznin gjithë në telefon që ta informojmë që mbase nuk na shikojnë gjithë ndoshta në këto momente, por ai që na shikon ta informoj dikot familjes, të shkojmë zinxhir për të bashkuar votat që të jetë Ylfetja ministër në qeverinë e Lucernit. Kemi një pyetësor flash ta quajmë nga Filloreta për ty e dashur Ylfete Fanaj. Vazhdojmë fillo? Cili do jetë angazhimi yt i parë që të ndërmarrësh ti si ministër? Me siguri që të shkoj në departament dhe t'i pyes punëtorët dhe punëtorët se çfarë pune bajnë, çfarë ndryshime ndojnë dhe çfarë pritje dhe kanë. Stili veshjes që të ndihesh më rahat. E kam shumë marak ngjyrat, ngjyra pra ngjyrën e kuqe ose këtë ngjyrë që kam, këtë stil mund të them të bëj. Modeli i flokëve që trin më mirë. Po ti. Prapë marr ti çish çish. Kështu si ti do të thë. Ti çto mundohem. Okej, bukur. Vendi ideal për një bisedë romantike. Me bashortin tan për shembull. Vendi më ideal. Më më thon te liçenin të Lucernit. Okej. Politikani zviçran që doket më i bukur. Më i bukur. Po, më i pafshëm. Cedric Mehmet. Se jo, po. Cedric Mehmet, ja. Dupis King. Politikani shqiptar që se duron dot. O, s'mu më thon emën të tij. Jan shumë. Jo, do të doket diçka të foli negativ, nuk është stili jam. Nuk është stili. Okej, bukur. Femra më e bukur shqiptare, sipas teje. Ti më dukesh pa mirë. Futbollisti i preferuar kombëtare zvicrane. Gjoka. Gjoka, bruda. Këngën që e dëgjon më shpesh. Më shpesh. Është fazë mas fazë shkon që kur ndihesh mirë pra. Nga Leonard Cohen, e ka është një këngëtar, ka qenë tani, nuk jeton, po shumë i preferuar, dhe disa këngë të ti më pëlqejnë. Ok. Shteti i preferuar për me jetu pasit Zvicrës? Përveç Zvicrës? Ku do preferoje me jetu? Kosovë. Bukur. Gjërat ma pozitive që ka Zvicrës si pas teje? Demokracinë, shtetin, e drejtësis. Gjerat ma negative? Që i ka Zvicra si pas teje? Qka të tham? Ska më kërtan për fulla? Po, me siguri. Do shta, dhe t'je një qëfar spontaniteti mungon tek njerëzit. A, bravo, pa shanonin t'je, prej me je për politikane e fut. Je sepse... Për çka? Shumë mirë kjo është. Shumë mirë kjo është, Ylfete.
meritoni respekt për këtë që thaje se këtu vlla e ke të shkruar me jetën në letër siç ja kemi bëuar mas 3 muajve. Kredikin në letër. Mm. Dëshira është spontaniteti, me pas një kafe, një drekë, një gjo, pa plan, pa letër, pa agenda, apo jo? Kështu. Bukur. Qyteti më i bukur në Kosovë? Prizreni, normal. Shumë dakord. Shumë dakord, ha? A kishe pranu me marrë pjesë me një reality show si Big Brother? Jo, kur, kur. Përë, jo. Jo, nëse, kush do, në qkoje, amo. A i shëfë shqiptartë me Ylpete që janë du bo për Big Brother në Shqipërisë, që për Luizin. Mërë janë bo krejt bjonda mërë shqiptartë, edhe ata që janë brune janë bo bjonda krejt, e ke po krejt. Fare fisi jem gati, veç nana jem e halas i ka lu flukë bardhë. Krejt janë bo fanzat ti. Edhe shumë interesant, Ylfete, që fa mendimi kjeti si politikane, për shembol, ka emisione shumë atraktive në televizionë shqiptare, tema të ndryshme, sociale, tema për edukimi, tema për shkollën, tema për familjen, tema për si me eliminu, ose si me thonë, dhunën familje, si me, ka lloj-lloj temash, edhe shqiptarët e ndrojnë kanalin e qojnë të i filme, nuk janë merak me ditë me një gjuhë dhe me mësu prej tyre, kur ka temë si një Big Brother, për shembull, që ka sharje, fyrje edhe rena, dallavere mes njëri tjetrit, pra brenda katër mureve, shqiptarët i ketë gjithë kështu para ekranit, duke e ndjek këtë thashë them edhe këtë gjohë. Pse kemi këtë manik, pse kemi këtë gjohë në gjakne, thashë themet, si boni, qaj tha, si u puthen, si u gjujten. A e keti një mendim për këte? Ska mendim, më do këtë ashtë, ka me siguri persona që i këqyrin këto emisionet, po ka dhe persona tjera që i këqyrin emisionet tjera, ose që nuk këqyrin. Andahen këto me kategori, njerëzit që janë. S'mu të shpethonë në përgjithsi, sepse janë shqiptarët kështu. Po jo, me statistika po del kjo, me statistika, kulmi, në maksimum. Okay. Hey. Si ditash nuk i njeki unë këta emisionet për me pas një mendim, që me thonë, të diferencum për këto emisione. Zoti hajre boft, Ylfete. Zoti hajre boft. Në një gjova një pytësorë të Yllir Akipit, ja kështë të bëhë Blendi Fevziu, të tha, o Blendi tha, a këshu kemi qenë gjithmonë? Apo kemi ikur përlesh si popull? Tha, a kemi ikur të ashtë përlesh si popull? Tha, apo këshu kemi qenë gjithmonë? Realisht është pak e çuditshme se në kohën ka shfiksuar mas thashë themeve dhe ka zhërave. Okej, okay, apo jo. Jo shumë nice. Okej, okay, mos fol altin se rri ose mirë ki punë. Hec. Makina juaj e preferuar? Skam, koni çfar markë të preferuar? Unë kam bicikël. Bicikleta. Se s'mu duket e rëndësishme marka. Ai njeh markat bilet paktën. Pak a shumë. Okej. Okay. Ngjyra e thajve që të pëlqen më shumë? E kuqe. Mjaft kemi folur për qytete, në Zvicër i cila është fshati yt i preferuar në Zvicër. Lëri qytetet, fshati i cili të pëlqen më tepër, si fshat. Sa smuj më thon si fshat është një qytet i vogël, po jam rrit atje në Surse dhe aty është i rrit në Surse po. Okej. Okay. Edhe aty më pëlqen gjithmonë ku të shkoj sepse kam edhe shumë kujtime të fëmijës, edhe është një vend i rëndësishëm edhe për mua. Bukur. E pyetja fundit, a mendon që një femër a një mashkull e kish udhëhec Zvicrën më mirë? Oh, me siguri që të dytë nuk ka, me thonë, mush me thonë që dikush ma mirë ose ma... Po si pas tja, jenë ma të aftë a femnat, a me shkujtë? Të dytë janë të aftë, të varët se... Qfarë potenciali... Qfarë potenciali ka? Së mujë me thonë tash përgjithsi, nuk jam për aty një që thamë, jo vetëm femna ma të mira, jo vetëm me shkuj, po mu duket se varët prej potencialit dhe talentit njeri që ka, po me siguri që është të rëndësishme dhe në politikë, sepse deri tani shumica në politikë janë meshkuj dhe dut një parazia dhe në politikë, pra dut ma shumë femna me dalë në politikë, e ashtu është dut një barazi. Se për të shpia, thënë gjithë gruja, dhe shpinë, gruja, dhe me thonë kulmi shpis është gruja, e thash për një shtetë, si pas te i shkon ma mirë moshkull a femën. Mu do këtë është mirë më kanë me pasë edhe ma shumë femra në politikë, po s'muj me thonë në përgjithsi kush ma mirë. Shpresoj se të dyti kanë potencialet dhe talentet që të bëjnë një punë të mirë. Stop dhunës në e burave!
Ylveta, kjo është kamera. Jepe një mesazh për shqiptarët në gjuhën shqipe, por jepe edhe një për zviceranët, se kemi shumë që na shikojnë edhe mos them që do të nxjerrë edhe në blik. Kjo intervistë do ta nxjerr në blik që bëhemi viral me fitu votat patjetër. Edhe do ta propozojnë në blik se wir haben zusammenarbeit mit Blickza. Edhe deutsch, edhe shqip. O, tash më përzihen gjuhën. Jo, mirë, faleminderit shumë për mbështetjen, pra tani votat janë me 14 maj, që se doni me ditë se si votohet në Facebook, e kam edhe një video, si votohet, si mbushën në fletë votimet, me pasion, me krejt, me pasionin tim që kam për politikë, po edhe me përvojën që kam, jam shumë e gatshme tani për hapin tjetër për zgjedhjet në si ministre në kantonin e Lucienit. Danke vielmals für eure Unterstützung. Ich würde mich freuen, für den Kanton Luzern einzustehen im Regierungsrat mit einer grossen Leidenschaft und mit meiner langjährigen politischen Erfahrung bin ich bereit, den Kanton Luzern mitzugestalten und ich danke für eure Unterstützung. Vilfete, ishte knasti që ishte në Folship Show, të përcjellim me Duart Rokitje dhe Big Up duke të uruar suksese dhe do na vish si ministre? Me siguri. Ha? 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 Bes. Ha? Me siguri. Faleminderit shumë. Me Big Up, Jonas. Jonas, Big Up, danke. Përshëndet, faleminderit shumë.